Pas arritjes së marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë në Ohër të Maqedonisë së Veriut, i menjëhershëm ka qenë reagimi i faktorit ndërkombëtar. Zyrtarë të lartë amerikanë kanë përshëndetur dakordesiminmbi aneksin e marrëveshjes për normalizim të marrëdhënieve mes dy vendeve. Adrienne, zëdhënëse e Këshillit të Sigurisë Kombëtare të Shtëpisë së Bardhë, ka thënë se Washingtoni mirëpret marrëveshjen e lehtësuar nga BE-ja. Ne u bëjmë thirrje të dyja palëve që të fillojnë zbatimin e detyrimeve të tyre sa më shpejt të jetë mundur. Një marrëveshje të rëndësishme ka konsideruar dhe ambasadori amerikan në Kosovë, Hovenier. Shtetet e Bashkuara do të ofrojnë mbështetje të plotë për zbatimin e këtyre obligimeve, në përputhje me përpjekjet tona afatgjata për të avancuar sigurinë dhe stabilitetin për popullin e Kosovës dhe rajonit. Raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e ka quajtur lajm pozitiv pajtimin për aneksin e marrëveshjes. Përmes një postimi në Twitter, von Kramon ka apeluar që të nisë zbatimi sa më shpejt. Është vërtet lajmi mirë, po shikoj me padurim të marrë më tepër detaje për këtë. Vërtet shpresoj që të shoh zbatim të shpejt. Ndërkohë, kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovaçevski, si mikpritësi i takimit mes palëve, ka nënvizuar se dialogu i hapur mes Kosovës dhe Serbisë është e vetmja zgjidhje për stabilitet në rajon.